Mirë, jemi këtu sërish drejt për së drejti, do të shkojmë në këto momente në i tjetër lidhje, këte në Sarandë, pasi është finalizuar dhe një operacion i policisë i koduar me emrin Pengmarja, pasi është marrë peng një qytetar në Sarandë, por detaje do të na japi kolegu Limoz Didani. Përshëndetje, Limoz, konkretisht cilat janë detajet dhe kush është personi i marrë peng në Sarandë? Dhe përshëndetim, një natë më parë në rrugën e fshatit Xhar, një person është përplasur nga një automjet të cilët i kanë prerë rrugën me automjet dhe më pas e kanë plagosur. Kemi të bëjmë me një 39-vjeçar, Gentian Omeri, banues në fshatin Vërf të bashkisë Konispol. Pesë persona të cilët e kanë përplasur me automjet, më pas e kanë futur në automjetin e tyre duke e goditur dhe keq trajtuar. Ende nuk kemi informacione për shkaqet e kësaj ngjarjeve, cili ka qenë konflikti ndërmjet këtyre personave, por pasi e kanë keq trajtuar dhe në automjetin e tyre, më pas e kanë braktisur në rrugë. Policia me të marë informacionin është organizuar duke vënë në ndjekje të 5 personave edhe forcat e ndryrjes së shtetit. Kuptoj. Sipas informacionit të policisë, pas ndjekjes dhe marrjes së informacioneve se kush ishin personat e kërkuar, kanë hyrë në fshatin Shëndëuj me një operacion i cili është konsideruar i rëndësishëm nga ana e policisë, pasi personat mund të kishin dhe armë dhe mund të kishte reagim edhe ndaj forcave të rendit. Limoz, kanë qenë personat armatosur, apo jo? Policia kishte dyshime se personat mund të ishin të armatosur, por që deri tani nuk ka rezultuar të jenë gjetur, të paktën të jenë gjetur armë gjatë operacionit. Si përfundimi këtij operacioni, policia njofton se ka arrestuar 4 persona, ndërkohë që në ndjekje është shpallur edhe një person i pjesëta është në kërkim. Për sa orë është mbajtur personi i marë peng, pra për sa orë është mbajtur peng? Si pas informacione, mendohet se a ishtë mbajtur për një orë gjatë kësaj kohë, a ishtë keq trajtuar, ndërkohë që ka pësuar dëmtime dhe me njëherë është dërguar për në spitalin e Sarandës ku po merë mjekim. Ok, mirë, Limoz, të falenderoj për këtë informacion që na përcolle nga Saranda. Shkojmë tani, shkurtimisht, zhvillimet më të rëndësishme sportive me kolegun Andi Kapxhiu.